Nxënësit romë të arsimit para universitar në nën prefekturën e Lushnjës akoma nuk janë pajisur me libra të cilat I përfitojnë falas, gërë që duket se ka nisur nga mos interpretimi si duhet I udhëzimeve të këshillit ministrave, ku fillimisht këtyre nxënësve është kërkuar të paguajnë për librat e më pas të kompensohen. Gjithsesi edhe pse nxënësit nuk kanë marrë akoma librat, ata vijnë rregullisht të ndjekin orët mësimore. Ne duhet të marrim falek dhe duhet të marrim falas. Ta thanë që do t'i marrë librat në Lushnjë. Do japësh lekët, do të kthejmë prapë dhe mamës kishte për të. Nga ana tjetër, sekretari I shoqatës që mbron të drejtat e këtij komuniteti në Lushnjë, Ferit Milajn, shprehet se është duke marrë zgjidhje problemi pajisjes me libra I fëmijëve rom në të gjithë rrethin. Komuniteti rom duhet ta marrë ashtu siç ka dalë vetëm ajo për ta marrë falas. Dhe fjala falas nuk kupton që ta marrësh me lekë në dorë. Dhe unë në Lushnjë kam marrë shumë vështirësi në lidhje me këtë, pasi kam kontaktuar me gjithë drejtorët e shkollave edhe me distributorët, kur nuk kishin deri në moment vendime dhe orientime që komuniteti rom të pajisësh me libra ashtu si që përmbar dhe pakua me libra falës, ndërkohë me gjithë kontaktet që kam patë vazhdimisht edhe me përpajësusi ligjor, pranë Ministrisë së Arsimit që mbulon problematikat e Komitetit Rom me Zotin Gramoz Bregu, ku shprehmisht u tha që Komitetit Rom do të marri falas ashtu si që është dhe vetëm e këshit ministrave. Janë rreth 120 fëmijë të komunitetit rom në nën prefekturën e Lushnjës në arsimin para universitar, që ende presin të marrin libret e tyre, që I përfitojnë falas me vendim të qeverisë shqiptare, ndërkohë që shkolla ka ditë që ka nisur.